Genzi. O, Genzi. Zio, od kichena. Genzi. Zio, Genzi. Čak, ljubavon? Jo, jo, ta nisa razilija. Hajde. Ti nuk më bërë bukë nga ta? Po, jo, tani, tani. Dhe jo, Genzi. E di. Kur të mbaroj, të marrë në telefon. Mirë. Ju vaftë mbarë. Faleminderit. Mirash. Miru pashën. Mirash. I morë fotografi? Urdhro. I morë fotografi? Po. Si kishin ndarë? Çka? Ti shofa? Po të që kështë dalë vetëm, ku janë? Ato se si më duke. Kishe marë një pozë artificiale, kështë së më pëlqyen fare. Përstaj? Që bërë? Që bërë a i grisë. I grisë? Po këto pëse nuk i grisë? Ato? Po. Po të kemi dalë bashkë. Më vjen shumë keqen. Mirë mëngjes. Që kemi? Të lutem shumë më duhet të zmadoj këtë projekti në shkallë 11. Për furën, e? Po. Eli. Zmadoj këtë projekti në shkallë 11. Tani për tani lërë atë të petëzimi. Ditë në mirë dhe miru pafshëm. Ditë në mirë. Planin e zhvidhimit provës e shqyrtuam dhe miratuam drejtorinë e kombinatit. Atëherë të fillojmë. Kryesori është të zbatohet pik për pik. Kemi të bëjmë me teknologji të re. Dhe ti e di, akoma nuk e njohim mirë. Ku ndjeni më të sigurt? Tek furat e pjekjes mineralit. Mirë atëherë. Ju duhet jeni vetë atje shoku, kim ta udhëhiqni vetë provën. Hej, djema! Si e kini syrin? Do fillojmë sot me mineralin ton? Po! Vetëm si mineral në kam vetru nga i huaj! Aj, suksese! Pun të mbarë! Jepe komandë. Reparti pregatitor. Fillojmë provën. Nxirni mineralin. Sasia 30 tonë.
Pregatituni për ngarkesë të vazhdueshme. Njofto furrat e pjekjes. Tër puna aty është. Furrat e pjekjes, gati jeni? Gati jeni. Sa është temperatura kupolës? 680 grad. Po e vatrës? 580. Ashtu? Ndryshimi na del 100 grad. Për llogaritjet nuk lejojnë më shumë se 30 grad. Diçka duhet bëjmë. Unë mendoj ta ndërpresim provën. Jo, jo. Në asnjë mënyrë. E po mirë, atëherë të pyesim dispeçerin. Këtë punë e ka ngarkuar ne. Të rritur temperatura. Vetëm kështu mund të arrijë shkalla e pjekjes. Po, e drejtë. Arritja e temperaturës në furrë mua më duket e rrezikshme. Megjithatë, në provën s'mund ta ndërpresim. Prit, prit, shoku bujar. Ta peshoj mirë këtë punë. Nuk kemi shpresim ne. Më mirë, pse të mos e themi hapur? Asnjë nga ne nuk e di se çfarë ndodh në furrë. Po mirë, për arritja e shkallës reduktimi do të na japi rezultatin konkret, apo jo? Shumë e drejtë. Vazhdoj manovrën. Mirë. Furrat e pjekjes! Furrat e pjekjes! Po, po, mos të dash vrarë njëri. Shkoni përsëri tek pulti. Dakor. Ti bardhje jam me mua. Dakor. Xhelosh për natë dyra çokë. Merë, merë, hajde, hajde. Ku ti vi? Hajde më pranë. Te i drombyuci, a dela. Jani Mirje? Urdhro? Mirje. Mirje në tuta. Po si, si ndodhi kështu? Lera mos e pyet. U turpruan fare. Dhe ta dish ti sepse. Mua mgru gjaku. Kadoni te nga gati. Kujde, shpejt. Gjenë që si ndodhi? Nuk di shtë të thëmë. Isha i sigurt. Po janë i poshtë. Të të paketë. Si të qofti janë i duhet ngulje kam. Nuk duhet të ngriti temperaturë në furë. Po ja shoku Nikol, kujtë ja priste meni. Pasaj, kush më pyet mua? Janë i... Treguar i madhur, Jani. Ti të uda rrje qetë. Ky i fejuar i ytë është në regull ky. Njerëzit u kutëmtuan. A ma prova. Shiko, Nikol, duhet në nxjerrim shkaqet e shpërthimit. Me këtë çështje do të merresh ti me Xhelo. Caktoni dhe në një shok tjetër, në inxhinier të paktën. Kemi Jani, shoku drejtor. Mirë, mirë. Rreth orës 4, duar relacionit jetë gati. Alo!
Përse s'ka firmosur Gjelo? Nuk ishte dakord me ne. Ashtu? Po. Në që përfundim arritet? Çdo gjë është e qartë. Nuk njihet teknologjia. Jo, kam shkoqitur në relacion. Është punuar kuturu tek furat. Kuturu? Po. Jo, jo, unë nuk mendoj kështu. Jo. Edhe unë kisha mendim të mirë për shokët e furave. Por ama shpërthimi... Kush është fajtor? Kyre teknologu, Genci. E para, nuk ka që një avë drejtoj punën për njojë në procesit teknologjik. E dyta, pa pyetur askënd, kanë ngritur në mënyrë të gabuar temperaturën e furës. Mua më duket se jeni nxituar. Po si mendoni ju? Teknologjia njihet. Duhet të njohim më thellë, po fundi janë në fillim jemi. Provat me maketin dolën mirë. Pastaj pse duhet quhet Genci fajtor? Shpërtheu furra, shoku bujar, mund të vriteshin njerëz. Pak ju duket kjo? Puna është gjim shkakun, pastaj shkaktarin. Ndoshta në furrë ka ndonjë defekt teknik. Lutem shumë, shoku bujar. Unë këtu flas gjëra konkrete dhe jo fantazira. Nuk e se të shkencme ndoshta. Mund jetë kështu apo ashtu. Kjo nuk është serioze, lutem shumë. Për mua, këto që thoni ju nuk janë bindëse. Ta marrim më shtruar. Çma sa propozoni? Unë propozoj shkarkimin e Genci si krye teknolog dhe caktimin e tij si punëtor. Kjo nuk është e drejtë. Genci është i aftë dhe i sakrificës. Për mua s'është ashtu. Gjënia dhe furat është e rëndë. Tepër e rëndë. Përgjësi mbanej. Po mbani edhe ju si sekretar partije, shoku bujar. Po ta them hapur. Do t'i propozoj organizatës që të marrë masë për ju. A, do them edhe që është, jeni treguar liberal me Gencit. Ndryshe nuk mund ndodhte që ky njeri i papjekur... Para një viti ky i papjekur holli poshtë projektet e tua teknologjisë dhe specialistë në tema. Ja, do të sije ti. Më qetë, shok, më qetë. Jemi tre komunista këtu. Tani, shoku bujar, ndodhi një gjë e rëndë. Genci ka përgjegjësi. Nuk duhet ta bënte manovrën. Në fund fundit, rritja e temperaturës solli shpërthimin. Po ti. Ja. Pse? Nuk e mori veç ka ndodhur andi? Çfarë? Diçka e ngatruar me atë Gencin. Një eksplozion. Si? Shpërthyen furrën. Nuk ka njeri aty, janë mbledhjen e partisë. Hajde, liçkemi. E mbarove projektin? Ja dhe pak. Mirë. Idhe me kujdes. Ngjarjen e sotme e analizuam me këshillin teknik dhe vendosëm të marrim disa masë. Përkohësisht, ti Genci nuk do të jesh më krye teknolog. Në vend tënd do të jetë Jani. Rëndësi ka që provat na dalë me sukses. Të mos humbasim besimin. Ha? Si thoni? Keni në një gjë për thënë ju? Jo. Mirë. Mirë, shkoni atëherë. Kisha diçka, shoku drejtor. Para një viti kam nisur një studim. Për teknologjinë e furrave, ju e dini. Desha ta çoj deri në fund. Mbase mund të gjejmë edhe shkaqet e shpërthimit. Më thirrën në drejtori. Ashtu? Përse? Me emëruan krye teknolog të furrave. Në vend të Gencit? Po. Po Gencin? Gencin inxhinier të thjeshtë. Po pse? Si pse? Për shpërthimin. Dëgjo. Nesër është e dije. Do të dalim? Mi? Tek vendi? Kanë filluar të bien gjerë. Hajde, miru pafshë. Miru pafshë.
Tu do të risonde? Po. Arda, ti një suma të buzë në shtatës. Unë do qëndrë me Gencë. Jo, jo, edhe unë do të ri me ju. Sante nuk më ndimoni të të. Po ndoshtë të ndimoj të këmakedi. Falemderit shumë. Dali më mirë, duhet të përcjellë. Ne u shqetësuam në shtëpi. Ashtu më ndonë. Po si shdiquam për një shpërthim. Si shtë për? A zë më rëndë, se më rëzit. Prit të sa këtë dole për taksi. Teuta. Unë e shohë. Ti di qka për më shqemë. A zë që, papa? Shto? Mhm. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, inxhinier. Si je inxhinier Genci? Po na le me duar në xhepa or burri veut. Të dinim ndryshe pos na do lë gjë. Mbyllë atë derbar. Po si të rigoja. Mos ja vëre inxhinier se është për gjumësh. Po ti çfarë? Shaka bërum. Genci, kisha diçka për të thënë. Një minutë po duash. Thank you.
për projektin. Mbarova. Prandaj pas ka erdhur? Pas atyre që ndodhën, doja ta mbaroja sa më parë. Faleminderit. Bëjmë dhe një provë me maketin. Të them të drejtën, çfarë nuk më vinte mbrëmë në mendje. Mendoja se nuk do të më flisit më kur. Qëflet, more, po ne bashki kemi bërë të gjithë. Po. Këtu është. Genci. Alo? Po. Genci jenë. Si jenën? Mirë, mirë. Po, ndenja se kisha punë. Po, pse mërzit e shkoti? Digjo, digjo. Edhe sonte nuk besoj të di. Mirë? Mos u shqetëso, ha? Miru pafshin. Më ndo. Sa herë më shenë në sy, më ndjej një farë dhimbje. E çuditshme, ëh? Sa keq më vjen që si jam piktor. Po ti isha Teut, tërë jetën do të pikturoja vetëm sytë tu. Por sot, se çka një dritë që se kam parë kurrë. Tu kujtohet që më thoshtë. Të mamë nuk të vëndë kemi qërë. Dua t'i shote që eshur të rjetën si dhe tu. Ishte vjeshtë. Si tani. Si shkoj në vitet, a? Tu kujtohet. A ditë. Nuk ishe vetë. Po shokët. Shokët? Çdo të thon shokët. Për çfarë? Për emrimin tënd. Unë i shoh gjërat realisht. Nuk ecet në shkencë me eufori. Pastaj ç'na duhet kjo? Përse ta prishim gëzimin tonë? Gëzimin e emrimit? Unë jo tharso. U tregova i çiltë. Ti si i çiltë Riani? Tani këtë po e kuptojnë të gjithë. Spres gjë tjetër veç Zilis. Zilis? Këtë se prisja. Ti pas ke pritur që ne të dështojmë. Po ti do të mlesh vetëm? Për këtë gjëra po. E po ma thuaj copat, erë më do mua apo dikë tjetër? Si të vjen tur? Teuta. Thank you.
Se dici nuk shikoj mirë. Se kësha një orë më parë. Çfarë bën këtu ti, more? Po punojmë, nuk e she? Lera atë punë tani? Ngrëm? Ta lë? Po, kështu si të themun. Çfarë do ti, more? Te edhe shuzinë në erë, drejtori ta ta copë. Drejtori? Po ta them edhe unë, veri gishtin kokës, edhe mos luaj me zjarin se edhe për të maket përgjigjëm unë, jashtë! Vazhdojmë ne. Ku more doni të vazhdojnë ju? Jani, që fletë shu? Ashtu, ha? Mirë. Vetëm, do të shojmë se ku do të dilni. Qartë! Prandaj na duhet jot... Agenci, ja prit mbaru. Më thalë. Genci. Që e në kemi mërzido? Shumë. Nuk e cënë prova? Ja, ja. Po qëfar? Erdo të të them se... Nuk mund të vazhdet do të më tej. Duhet të lërgohem. Pse dhe që ka ndalëvor? Në pezulluan. Këtë punë edhe tek maketi. Kush? Jani. Kupto drejt, nuk mundem më. Dëgjo, Genci. S'më vjen hiq mirë që të shikoj kështu të thyrë. Jo, nuk jam i thyrë, mbesa. Unë do të jam më burë. Kësaj punë e jemi bashkë. Apo jo? A, pra? Më prit që erdo. Për Genci, mirje? Mirë, mirë, po t'i shne këtu. Po përë me rakë thashtë se që ka ndodhë. Po unë tani nuk jam i vogël, mine. Për mua ashtu do të mbetesh fëmijë për të rjetën. Po si s'lajmëron? Se si, qysh? Këto dy ditë kemi pasur shumë punë. Mora vesh diçka, për punën e provës. Them të drejtën, mandja më shkoj për të keq. Ashtu? Po. Nuk di, po dhe bardhi, si që më tha, dhe më mërzita shumë. Genci. Ha?
Nuk e di, po më duke shumë i hequr në fytyrë. Ka ndodhur gjë? Hë? Po pse mërzitesh kot? Mos u qetëso, ulu. Ç'është kjo? Sallë për të ngrënë. Haje tani sa është ngrohtë. E bëra si të pëlqen ty prandaj. Azi, tani më duhet ikë. Sonte besoj se do të vi herët. Mirë? Mirë. Mirë është. Mirë u pafshim. Pjekjes, merrni ngarkesën, sasia 30 ton. Temperatura e kupolës 680 gradë. Temperatura e vatrës 580. Ndryshimi është përsëri 100 gradë. Si në provën e parë. Minerali nuk arrin shkallën e pjekjes. Alo. Dispeçeria qendrore. Temperatura 580 gradë. Shumë e ulët. Të ndërpritet prova. Alo, furat e pjekjes. Ndërprisni manovrimin. Ndërprisni manovrën. Një gjë e rëndë po ndodh brenda në furrë. Për llogaritë dhe maketi nuk na vlen. Po, temperatura pse të jetë kaq e ulët? Këtë do ta gjejmë ndryshe. Si t'ja bëjmë? Do të masim temperaturën brenda në furrë. Ashtu? Kjo është vendorim, more. Të ndalit procesi dhe të ftohet furra. Rrezikshme është vërtet, por e domosdoshme. Sa për ftoje nuk na prek puna. Dale, dale. Ktu vendos unë. Ju shoku bujar jeni një punëtor i thjesht. Dhe duhet zbatoni vetëm urdhrat. Doni të futeni në furrë, thirrini me ambjes o shok. I thonë 700 gradë aty brenda. Piqet guri aty dhe jo ju. Çfarë bëni kështu, shoku buja? Jeni edhe sekretar partije. Duhet të krijojmë një vakum në furrë në mënyrë që të shmangim afshin e nxehtë. Futemi tek brezi mesëm?
majna të gjeti majna. Gjenge pjekur, bujar, gjenge pjekur. U përshitën qatë. Hajde, hajde, hajde. E pra, që bëja të brenda shohë? Është qëmbur morëzimi brendshëm. Tullat ka rënë në shtresën e mineralit. Minerali blonte. Kjo mund të ndodhë vetëm në 680 gradë. Këtë e thonë për llogaritë dhe se luan topi. Atëherë, termoqiftet që masin temperaturën nuk janë rregull. Të bëhet urgjentisht kontrolli të tre termoqifteve. Hyjn ata. Shtu? Po, ul. Një gjë nuk marrësh, po se duhet hyjn ata? Duan të edhin balt juve. Edhe mua do e mos. Ata duan të gjenë një defekt. Edhe të thonë pastaj teknologjia është në regull. S'ma merë mëndje tjetë vetëm kjo, ja. Që di që ka shkrepu në kohë Gencit. Êshtë kohë shkrepu, a i pluturon. Êshtë edhe karjeris, shoku Nikol. Bile i, po ndikon edhe në mardenit e mija me të utën. E sho. Po nuk e ka mirë, shu. Që do? E për kra bujari. Ashtu? Ose mos vetëm bujari. Mërë dhe ata të vjetrit. Mosh ata Artemi. Po tani do e kuptojnë ata përse shpërtheu furra. Ishte edhe drejtori aty. Mërë, po shtjallin deshën në furra ta gjanë. Sikur të digje njeri, do të apsonim edhe ne, apo jo? Po të apret mëndje, po nuk hyet në furrë, këtë lutem shumë, ka ligje shteti. Pale në furt ndesur. Kjo është marzi. Për këtë do t'japin logaria da. Gjove? Termoqifte që janë në regull i kontroluam e gjonë. Kami! Sa po mbaruam kontrolën e termoqifteve. Nuk e morën vesh se si. Vum kundra gazet edhe... Me gjithë se janë jashtë rrezikut, duhet të çojmë në klinikë. Ngreheni, shok. Kam një shqetësim prandaj të tjera. Nuk e di, a mund të flasësh me mua si me vëban tëndë. Ti kënë si e i ri, mushatar me ti mbirë, edhe i hedhërë si ti. Edhe kështu duhet jetë i riu, zjarë. Por ama nuk duhet e përuar. Ndryshe i prishpun vetës, dëmton shëgjërin. Ti mba se mendon keqë për mu, e di për punë e shpërthimit. Por s'ka gjë, me kohë dëmë japësht drejtë. Në punë edhe në jetë nuk mjafton vetëm entuziasmi, Genci. Ma je vatë në vesh këtë. Duhet arsyeja. Logika eftot. Puna ka ligje. Ligje të mbajnë shtetin. Nuk e dijmë kuptona, bëja. E, kur bëjmë një manovër pa pyetur njëri, shkelim regullat. Shpërthen furra. Ka mund të vriten edhe njerës. Apo jo? Ja përse u sola rep me ty. Sot më than kishe hyrë në furë kundër regullave. Ka faj edhe bujari. Por mendimin e kishe dhe në ti ama. Po që bën kështu, morë Gjenci? Po nuk vure mëndi. Në furë ka një defekt, shoku Nikolt. More që defekt. Por se nuk e thua hapur? Kërkot të mrosh mendimet e tua për teknologjin. Nuk është ashtu, shoku Nikolt. Është e hidhur të pranosh dështimin. Ty të vjen turpe, kuptoj. Nuk të lën as të tjerët tani. Po të heqin dorë, edhe ata. S'po ju kuptoj. Para një viti ti ma hodhe poshtë të studim. Më duke se ka ardhur koha që ta shohësh edhe njëherë. I kemi diskutuar njëherë këto gjëra.
Ju na propozoni një teknologji të vjetruar. Ashtu? Do me thënë nuk je i bindur akoma. Po e kupton se që rrugë ke marrë? Që rrugë? Atët karjeristit janë erur sytë. Shoku Nikol, një baba nuk bisedon shumë me të birin. Si e ke nisur, do të përfundosh keq, mor djalë. O do të lësh kokën, o nuk e di se si. Më duket se tani po flisni gjepura. Unë flas gjepura? Trur për të di. Kam 30 vjet që punoj, që jap socializmit. Dhe jo, mor djalë. Më vjen keq për një gjë. Ti nuk e di. Por unë kam njohur baban tënd. E kam njohur mirë. Ai ishte burr i rrallë, trim, por dhe i thjesht. Ti nuk e ke ngjarë fare aty. Ata që kanë njohur thonë se i ngjaj. Po nese, kjo nuk ka rëndësi. Juve ju dhimset më shumë emri juaj se sa puna. Shoku Nikoll, ç'është? E mbarova proces verbalin? Jepja ta firmos. Urdhro. Ç'është kjo? Ajo që bëre sot, deshet bëhesh ero. Firmosa. Ç'e ta firmos? Ke frik? S'do men të pret gjyqi. Po s'është pret ty. E ke menduar? Desha të bisedoj diçka me ti. Çfarë? Përse sillesh me mua kështu? Ç'të kam bërë? Çfarë desha të thuash? Dua të të përcjell. Jo, faleminderit. E pse? Se më vjen turp të më shohin me ty. Je në vetë të uta me mua? Po, me ty. Çfarë kështu? Që ku nisi të vinjesh? Po nuk kam gënjur kur, të betohem. Ti je burracak jani. Si të vjen turp? E pse të më vi turp? Pas gjen ti këkën dorë mund të hedhësh në gjyq. Ta pas kanë treguar. Ai ta ka prishur me. Po po. Ne mos kujto se ai marrvesh tani këto gjëra unë. Ti ma xhelozin tonë mund të trillosh çfarë të duash, por mos kujto se dëgjon njerëj. Tani dëgjoj edhe diçka. Që sot e tuti nuk kemë punë me mua. Teuta! Bujar! O, Bujar! Mbarë pasë. Mbarë pasë. Buja. Si e, Buja? Mirë, Shoku Nikoll, ti si e. Po, Shoku Nikoll, mërë Buja. Nikoll të uaj. Po, s'ke e faj. Tani vetëm mbledhje shimi edhe këmbejmë në një fjallë. Kemi qënë misë, se ke harruar, besoj. Jo, jo. E më thanë Bujari është e diga, e thash, shkojta ta kohë njëherë se... Kemi humur pas punë, se jemi bërë si të huaj, tani. Djali, sa vjeç u bë? 6. Po. Si ikin vitet. Më kujtua pranimi ytë në parti. Folim shokët tërë zjarë. Fola edhe unë. Edhe bëm mirë, na kemë deruar me punë. Shti matur. Mendon për njërësit, ja këftot. Kështu thash. Ashtu është anë shokët. Vetëm, më vjen keq për një gjë. Përse mos jemi bashkë? Për gjë gjësirësie. Rrogat rritet, në zyrje. Vëndi është bosh. Jo, jam mirë të këfurat. Pasta ja ka marrë dorë nësaj punë. E di që i ketë drejtë, Bujar. Më mirë me punëtorë, se sa në zyrë.
Mes tyre njeriu e ndjen veten më të qetë. Nicole, e sallë proces verbalin. A të qitë agencit. Ma jep të afirmos. Në furira dhe unë. Unë edhe të flasim bashkë si shok. Si komunist. Genci. Dara Gencin. Unë nuk e kuptoj përse duhet dhe pronit kështu. Përse duhet të hyni të furë. Këtë s'ke për të kuptuar kur, Nicole. Desha një firmë, shoku Nikol. A? Dua një flet projekti. Cilën? Atet furnizimit me gaz. Shnedi me gazin, qanë. Ju e dini, për studimin. Lidhur me automatizimin. Bëjzondi me te, ha? Ja te ke kam. Kam dy vjet që merë me te. Besoj se do të arrim rezultatin e duhur. Eshtu, ha? Po pas e shkoj do gogja? Të dhe të faqe deri tashti, shoku Nikol. Mirë, mirë. A? Ato këshillat e mija ke patur parasysh apo jo? Siç më keni thënë, ju kam ecur. Mirë, mirë gjon, mirë. Të lumt. Njerëz si ti na duhen. Është një libër që flet kryesisht për termoçiftet. Duhet ta shohim sa më parë. Diçka e tmerrshme kjo. Minerali vlonte, buja. Kjo të regon se temperatura në vatrë është në regull. Me sigurin termoqiftet nuk janë në regull. A kontroli me aparat nuk të regoj gjë. Kush i kontroloj? Gjoni me ardhen. Po për të montuar termoqiftet, kush i montoj? Gjoni është marrë direkt në të. Të duke dhe rasishme që gjatë kontrolit të tyre rodhi gazi dhe Gjoni nuk pësoj asgjë? Qfar ti dyshon? Duan zbërthyer urgjentisht termoqiftet. Imperialistët amerikanë flasin shumë dhe duan të hiqen si mbrojtës të lirisë e demokracisë e të drejtave të njerëzit. Por këto parula i përdorin për të justifikuar ndërhyrjet dhe agresionet e tyre në vende të ndryshme të botës në rrugë. Ai durdhëroi. Mirëmbrëmje. Mirëmbrëmje. Mirë se vini. Urdhëroni. Nuk do të qëndrojmë gjatë nën se ashtu e kemi. Me dhunë terror për të qenë të mbajnë në zgjedhje të vend. Por populli afgan ka rëmbyer armët. Dhe sonde atje do të rish? Besojmë se sonde do të jetë natë e fundit. Dhe të fitoj të drejtët e ti të njëshme të uzurpura nga pushtusit fashist sovjetik. Vende tipike ku mohohen edhe... Po ju bëj nga një kafe. Njërë tjetër se të një shumë shtetet Amerikës Latine, e veçanërisht të Amerikës Qendrore, ku në fuqi janë klikat fashiste vegla të imperializmit Amerikan. Vetëm brënda një viti në Salvador, Guatemala, Honduras, prej regjimeve pro-amerikane, janë vrarë rreth 10.000 bura, gra e fëmijë. Dhe kjo i shkurtuar. Ja përse shpërtheu furra, bujer. Ky fakt është i rëndësishëm si për dështimin e provës, ashtu dhe për Gjonin. Gjon Vusha, Gjon Vusha. Isha i bindur se në furrë kishte një defekt. Vendosi përsëri. Nesër do na i zbërthej Gjoni. Muam duhet të informoj komitetin e partisë. Kthehem shpejt.
Mirëmëngjes. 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 Mirëmëngjes, buja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bardhë. Kontrolloni secili vendin e punës dhe njoftoni gatishmërinë. Bardhë Xhelo, shkoni te gazi. Ti gjën do të zbërthesh termoçiftet. Ndërsa ti Sokol, tek hidromylsi. Gjon, kishe nevoj për nëjgjë? Faleminderit. Shoku buja? A, bardhi. Gjoni, diçka po bënte me termoçiftet. Mirë, vazhdo punë. Kurse gazin e kontrollova, në rregull. Mirë. Çdo gjë në rregull, shoku Bujar. Ashtu? E po mirë, atëherë do t'i zbërthejmë bashkë. Çfarë? Çfarë do të thotë ju? Ju po m'fyni, shoku Bujar. Nuk keni besim tek unë? Xhelo, Sokole dhe Arta, zbërtheni termoçiftet. E fund, Gjon Vusha.
gjithmonë të kemi folur. Organizatës mendoj t'i flasësh hapur. Të tëra sa u than janë të drejta. Tani na mbetet neve të thellohemi. Apo jo, Nikol? Ti sidomos. Unë këto kisha. U bujar një minutë, ju lutem. Kam menduar gjatë këto ditë. Ngjarjet e fundit ishin vërtet të rënda. Që bëra unë për të ndihmuar? Asgjë. Përkundrazi, ju kam penguar, shok. Por pa dashje të mbesoni. Armiku përfitoi nga qëndrimi im. Këtë s'ja fal vetes. E ndjej thellë gabimin të mbesoni. Si komunist nuk kam marrë asnjë vërejtje, asnjëherë. Vërejtjen që do m'jap organizata do ta shlyej me punë. Po flet keq, Nikol. Shumë keq. Masën për ty e vendos organizata dhe jo ti. Ke ndihmuar armiku, Nikol. Pa dashje, shoku drejtor. E dim atë. Ama fajin u ahodhe njerëzve tanë. Bile më ta. Nuk e dije, shoku buja. Deshe ta këmereshe, Nikol. I ke kërsenuar. Bile u ke treguar edhe. Punën. Për shkave njerëzit, Nikol. Jam gati ta shtyje i vrejtë, shoku buja. Ato e vendos organizata. Por në do të dish mendimin tim, unë po ta them troqë. Ti nuk meriton, ma ti është në ratë e partisë. Reparti pregatitor, reparti pregatitor. Gati jemi. Merni ngarkesën, sasia 30 ton. Temperatura kupolës? 680 grad. E vatrës? 680. Në regullë. Alo? Teuta, janë jam. Dispeqeria qëndrore. Do të takojmë. Dispeqeria qëndrore. Dispeqeria qëndrore. Do që të flasim bashkë, Teuta. Më dëgjon. Urdhroni! Teuta. Alo, Teuta. Temperaturat janë në rregull. Vazhdoj manovrimin. Do munde të kapoj. Por kjo nuk do të thot që unë të unë bazë dashurin tënde. Më kupto drejt. Teuta, po ti nuk e kupton se në gjendje jam. E ndjej. Unë kam kapuar rrën. Unë, si të them, Teuta, jam gati vetëm. Vetëm një fjalë më thuaj, të lutem, Teuta. Prandaj dua që të bisedoj patjetër.